nuk unë jam deputet i zgjedhur i kuvendit Kosovë si komordi kun 15.000 vota. Edhe unë i përgjigj nga qytetarit. Këtu bëhet fjalë për vendin tim, për të ardhmen e vendit tim, nuk mundet me më disiplinu kërkush hiq. As zoti Mustafa, as kërkush. Po zoti Mustafa e tha këtë në një status në Facebook publikisht. Po mira i mundet më thonë prap, mirë, po kur bëhet fjalë për vendin ton, ne nuk jemi të disiplinuar, e dojmë më të mirën. Shka mundet me umbri, mendoj që në këto negociata, në këtë dialog, apo në atë në nënshkrim marrëveshjeve, Kosova nuk ka hub, mendoj që ish dashur me fitu ma shumë, nuk ka hub kur gjo, na jemi në regull tani, mirë po kur nuk do të ungjim zonin as kokën, kur bëhet fjallë për venin to. Po, ju thoni se nuk mund të disiplinoj zoti Mustafa ose UCC-ja e LDK-s, me gjithatë, derisa përmendet rikonfigurimi, atër mund t'ju largojnë, do shta, prej koalicionit qeverisës, mund të prish koalicionin me ju. Nuk besoj, nëse munën, nuk besoj që ka pas nëj kërsnim dhe me që largohem ne nga koalicioni, mund të ndodhë dhe ajo, sepse qeveri plët kanë shku, e jenë ngrit, e jenë formu, e jenë prish, mirë po, në këtë moment është ma shumë më rëndësi me pas konsensus të përbashkë, sepse bëhet fjallë për venin tonë, me konë bashkë na, me fillu me...